Kurse këtu pagat minimale janë ke 500.000 lekë të vjetra. 500.000 lekë të vjetra. Pra 480.000 lekë. Okej, 400 euro me 4.000 euro. Po, jetesa nuk është një lloj si në Shqipëri. Jo, më beso që çmimet janë fantastike në Gjermani. Janë të ngjashme, mos të ndërlojmë që Shqipëria nuk është e lirë, po të mendosh që Dakord me këtë pjesë, doktoresha. Edhe me këtë bjem dakord. Kemi një ndryshim prej 10 fish, pra të pagës minimale, pothuajse minimale. Të pagës minimale, sepse atje ka mjek që marrin edhe 100.000 euro në vit. Mirë, tjetër gjë, mund të jenë kirurg dhe tjerë tjerë. Okej. E mjekëve bazë, e mjekëve fillestar që fillojnë, është fillon me 4.000 ca euro në muaj. E kuptoj. Doktoresha, faleminderit shumë për pranimin tuaj, e di që duhet largoni për shkak të punës, kështu që faleminderit për mendimet tuaja. Po, unë doja të bëja analogji me dy raste, një në Shqipëri dhe në Rumani. Doktor Stojku, vazhdojmë të jemi bashkë, në çdo moment mund të ndërhyni. 7 vite më parë, në urgjencën e pediatrisë, u pushua nga puna një mjeke në urgjencë, thjesht sepse dikush i futi një 200 lekësh. 200 lekë të vjetra? 2.000 lekë. 200 janë ato, më pak se 2 euro në gjepë. Dhe ja bëri me foto. Atë dhe ajo të nesëmen u pushua nga ministri. Pra, personi ja futi në gjep dhe ja bëri vetë foto. Dhe ja bëri foto, i tha ja, tha lekët, tha që ti futa në gjep. Dhe kjo u pushua nga puna. Ndërkohë që ministri shëndetësisë e pushoj nga puna këtë, ishte i akuzuar për miliarda lekë. A nuk është kjo qesharake? Kjo është qesharake. Edhe ironike në të njënko? Dhe ironike. Sepse, ka qenë, s'ka në cise themi si emër, do në Zotë Ilir Beqa, minister, dhe a ndoshta është absolutisht i pasër, për ka qenë i akuzuar për miliarda lek shpërdorime. Dhe këthemi në rasin në Rumun. Pasi Rumania u pranua në BE, mjekët dhe infermierët e Rumanis filluan të iknin me shumic të rridhnin drejt Gjermanis. Një të gjithë që ka ndodhur dhe me Shqipërin. Kam patur një kolege mike në Krajova të Rumanis dhe më tha që kryeministri i vendit doli në media në rreth 12 vjet më parë është kjo dhe tha që bakshishet, ne do ja regulojmë rrogat, do ja regulojmë kushtet e punës, dhe bakshishet, dhuratat që njerëzit ju a japin me dëshirë për kunder kufizimit të dhënjes shërbimit për dhuratat, mereni dhe i meritoni. Në mënyrë që Rumaniat mos braktisej nga mjekët dhe infermierët. Ndërko, ne kemi arrit në Shqipëri, dhe më thonë që kemi kushtet afrikane për numrin e mjekve për 1.000 banor. Kemi rreth 1 mjek për 1.000 banor, kaq sa ka Guatemala, Somalia, Ganda.